Mirëmbrëma miq të emisionit Flashback. Mirëmbrëma miq të Antena Televizion. Sonte kam nderin të kem të ftuar një nga miqtë e mi të vjetër, historian, kolegi imi dikur i muzeut të Shkodrës, por përgjegjësi i muzeut të Kalas. Ai është Ndriçim Lika, siç e thash, miku jem. Mirëmbrëma dhe mirë se vgjeta. Faleminderit për ftesën për këtë studio. Qimi desha ta myll me ty vitin. Jemi në prag një festë kemi marru Krishtlindjen, po jemi në pragun e vitit të ri. Bëjmë edhe urimin e festave. Është një moment i fundit vitit dhe unë pikërisht të mora aty që kisha dëshirë ta myll me trashëgiminë, ta myll me turizmin historik, me punën që bëhet pikërisht për këtë unë konsideroj gjinit jashtëzakonshme edhe të artit dhe të kulturës, po të trashëgimisë. Dhe është një nga kënaqësitë e mia për ta trajtuar gjithmonë si temë. Miq të emisionit Flashback, Çimi përveç se është kolegi jemi i muzeut, është edhe një nga bashkëbiseduesit më të mirë të përbashkët të atij kolektivit mrekullueshëm që ka Muzeu i Shkodrës bashkë me Muzeun e Kalas. Edhe në çështjet e trashëgimisë, edhe në çështjet e turizmit historik, edhe në çështjen e konservimit dhe rujtjes. Çimi, sot e kemi jo si album Flashback-un, po e kemi një déjà vu të vërtet. Kështu e deshe dhe kështu jam dakord ta kem edhe unë. Dukuruar edhe një herë festat, po filloj me fotografinë ose më mirë me thënë kolazhin e parë që ti kishe dëshirë dhe është pikërisht Qinari o Zhdeu, ai që e shohim për ditë. Përveç Qinari, përveç atyre monumenteve të ndërtuara nga dora e njerëzit, Qinari është një monument natyret që vjen mosha tash 250 vjet ose më tepër, diçka. Për masat dhe mallsinë që ka duhet jetë diku i periudhës bushatlive prapë. Para 1800. Normal. Edhe familja që i kam mjell, pasardhësit e Hoxh Dhaut, banojnë akoma aty afër. Në atë kohë kur është mjell, zakonisht millesh në qendra të vendbanimeve. Dhe në atë kohë ishte duke u zhvilluar një lagje e re jashtme e qytetit. Dhe vendi ku popullsia kësaj lagje mblidhej për arsye të ndryshme, për a marrë vendime politike apo për më përgatitur për luftë, zakonisht aty mbledhej edhe Qinari, që të ofronte edhe kushte optimale, hije për mbledhjet për mbledhjet që bashin. Ky Qinari ka pa atë zonë bashkë ose me shumë pak ndërtesa, dhe mblidhte popullsinë që nga Parruca deri në Dërgut. Pak a shumë kur ishte. Eksakt. Kjo është hapësina e lagjeve përreth, banuara po them. Ty ka qenë teatri, ai që na ka pa shumë çka. Ka qenë teatri ku janë zhvilluar shumë ngjarje e fundta luftarake. Ashtu ajo kur popullsia e lagjes u mlodh për me shkuar në luftën e Koplikut në 1920. Për aty janë nis banorët e lagjes. Por edhe më të hershme, qysh në kohë të bushatlive. Aty bajraktari i lagjes hapte bajrakun dhe flamurin. Dhe sipas rastit, ose mblidhesh nga një burr për shtëpi, ose gjithë popullsia mashkullore. Dhe bashin gati për të shkuar në luftë. Sot Qinari është zvoglu sepse është ndërmjet ndërtesash, të cilat kanë shtatë sa ai, por gjithsesi është një pikë orientimit e natyrshme, një monument i natyrës në qendër të asaj hapësine. Neve na krijon edhe një farë, na lidh edhe një farë kuptimi sepse në hijen e tij unë banoj të afër dhe në hijen e tij edhe i na rrit, kena ballë lënë dhe fëminisë. Edhe sot Muzeu Sokuka është krejt afër, kalojmë për ditë aty. Normal. Është pikë orientuese. Në fakt, Çimi,
Çinari, rapi, lisi, po themi, është kudo, është, me sa duket kjo punë vjen nga lashësia, mbledhja e njerëzve, është si me thanë, kuvendi popullor me një pasuri natyrore në mënyrë të ingranume, në mënyrë të shkëlqyer. Është historikisht e njohur që në hijen e tij bëheshin dikush i thot mezhlise, po kuvende, po themi, kuvende. Janë marrë vendimet e rëndësishme. Vendimet e rëndësishme për cilet duhej edhe mirëkuptimi i popullsisë. Plus kësaj, vetë si pemë është jetë gjatë. Normal, po. Me vjetrin Shkodër është Inari Top Hans. Po, eksakt. Mund të ketë origjinë qysh në shekullin 15-16. Dhe qysh pra se ka lind ajo lagje, Top Hana. Është lagje e jashtme. Eksakt, normal. Dhe jetëgjatësia tyne në mënyrë simbolike personifikonte edhe jetëgjatësinë e vendbanimit. Normal. Pra, sa jetoft ky qinari, toft edhe vendbanimi, lagja ose fshati ose jo vetëm Shkodra, por edhe vendet tjera kanë të rëndësishme pasjen e një pemë të tillë në Qinari i Hoxhdheut është monument natyror, por në një farë mënyrë ai është një monument edhe kulturor dhe historik. Para disa kohësh ishim kur po pinim kafe pikërisht tek ai vend ku është kafja aty. Edhe një nga njerëzit aty afër jep një të dhanë e cila me thënë drejtën ato momente na bëri të trikshtueshëm pak, sepse ta shiko, nuk është mirë, nuk ka gjendje të mirë. E shpjegoj me disa anë teknike që ka edhe disa smundjeve dhe nuk, si duket po i mytet ajri. Nuk është në gjendje jashtëzakonisht të mirë siç ka qenë në Lulzim edhe në fakt, ajo që unë të them është se një monument i tillë natyror duhet rrit sa më tepër edhe jo të humbet në mënyrë tragjike, siç është humbur për shembull ai që ka dhe këngën, rapin mashkullor. Ka pak vjet që ka. Pra, është si monument i kulturës, një monument i ndërtimit njeriut që po humbi nuk vjen më. Domethënë, fati që ke fotografitë, fati që ke historinë, por ka humbë si monument. Po hupi, i riu dënë shumë kohë për mu rritë. Eksakt, edhe është një përfaqësues, qinarët janë përfaqësues të mëdhej jo të natyrës. Natyra bën që të evidentohet, por është një përfaqësues i jashtëzakonshëm i historisë. Përderisa e shpjeguat shumë mirë, aty janë bërë jashtëzakonisht mezhlise, janë bërë kuvende, burrash, sidomos për luftra, por edhe me vendime të mëdha. Ai është një monument trashëgimie, një monument i shkëlqyeshëm. Vjen mirë që e zgjodhe si moment për ta trajtuar. Po nuk e di se çfarë ka, përveç luftës Koplikut, ka dhe disa histori të tjera, Qinari i Hoxhdheut, që nuk janë evidentuar kaq shumë çimi. Është pra dihet kush e ka miell. Bayraktar të atëhershëm ishin familja Kastrati, ata monin flamurin. Pasasit e tyre janë pararësit e profesorit Kastrati. Qartë, po. Ato monin flamurin e lagjës dhe i prinin lagjës, asaj hapsin që po. I prinin lagjës për në luftra, si mas sinjali që shohej nga kalaja, me driçtën e topit. Do të më thanë që popullsia mashkullore duhet përgatitet për me shku luftë. Eksakt. Ermal, të lutem, kalo ke kolazhi tjetër? Këtu ke dash që të tregosh pazarin. Unë lodha disa foto ashtu, ku midis tyne është pazari, dakord, por midis tyne është edhe një pjesë e Begjistenit. Begjisteni është ura bunës. Magazet që janë afër. Magazet është me pushtimin Osman tashmë popullsia. Hapsina këtu u fut në hapsinën Osmane dhe normal që zhvillimi i saj do të ishte sipas një modelit otoman, jo normal, sipas modelit pranimor. Në pranimin u shputen lidhjet në mënyrë drastike dhe nga lindja
erdhi modeli i pazareve, përmendet për herë të parë në fillim shekullit 16, 1905 ose 1909. Do të ketë pas një numër dyqanesh. Do të ketë pas një numër dyqanesh jo të vogël. 1605, 505, eksakt. Do të ketë pas një numër dyqanesh jo të vogël, për arsye se në testamentin e Ali Begut, në 1529, ai lën trashëgimi përmend si të tijat me fjalë 13 dyqane. Pra, që ishin vetëm pronën e tij. Kështu që gjithsesi ka luajtur rolin e një tregu lokal. Pra, mallrat e krahinës vinin e shiteshin aty, përpunoheshin dhe shiteshin aty dhe pak, po themi për shekullin 16-17, pak përthitheshin mallra nga vendet e tjera të perandorisë osmane. S'kishte të fuqinë e transportit të madh, domethënë lidhjes madhe. Fuqinë e lidhjes të madhe për shumë arsye, sepse ishte edhe në periferi të rrugëve tregtare. Pastaj edhe elita e atëhershme, elita e shoqënisë otomane në shekullin e 16 është më tepër elitë ushtarake, e cila nuk priri nga shfrytëzimi i territorit për të nxjerrë të mira materiale, po priri më tepër nga luftrat dhe nga plaçka e luftës. Ajo do të kishte të mirë, do të kishte territor me sumu, do të kishte edhe pasuni me mbledh. Dhe kjo e bani edhe pozita janë shumë faktorë që e bënin pazarin në shekullin e 16-17, mos më kanë shumë i rëndësishëm. Në shekullin e 18 pastaj rrugët e vjetra tregtare të perandorisë osmane nisën të trazohen. Janë lufta ndërmjet feudalëve të ndryshëm në Bosnjë, të cilat ndërprejnë rrugën e vjetër që çonte nga Selaniku deri në Raguz, deri në Dubrovnik. Qartë. Dhe të pas një lidhje me detin shumë të lehtë përmes Bunds, pazari mori zhvillim. Dhe këtë perspektivë ekonomike, me sa duket e kapën shumë herët feudal bushatlit, të cilët ka të ngjarë që të kenë provu herët të mirat e shkëmbimeve materiale, shkëmbimeve tregtare me pranimin. Posaçërisht me Venedikun, por edhe me vende të tjera, me Ankonën, me Triesten. Dhe ato e drejtuan më tash shikimin nga luftrat, qoftë edhe më përmbrapa, por e drejtuan shikimin nga shkëmbimet materiale, shkëmbimet e mallarve me Filloi tregtia në një nivel tjetër. Filloi tregtia dhe Ulqini, që shërbente si pararoj e piraterinë e vet, shërbente si pararoj e flotës osmane të ankoruar në Vlon, në Bashaliman. U kthy ajo flota pirate u dësh për bushatlive dhe u kthy në bazë tregtare. Kur s'kan qenë dakord bushatlit me piraterinë, është interesant. U kthy në bazë tregtare, tashmë ata ulqinakët u kthy në transportues të mallarve që tregtarët e Shkodrës i binin nga perëndimi dhe i çonin drejt lindjes. Ashtu edhe zhvillimi ekonomik i jashtëzakonshëm i pranimit në atë kohë, industrializimi, filloni shenjat e para të përhapjes. Burimet e lëndëve të para që morri pranimi dhe përpunimi i tyre shumë me efikasitet, bani që mallrat pranimorët kishin kosto të ulët, cilësi të lartë dhe konkurronin shumë mirë me mallat e lindjes. Dhe Shkodra u bë ndërmjet lindjes, kur tham lindje, pra çka kemi në lindje të Shkodrës. Qartë. Tu nis me territorin e sotëm të Kosovës, me Bullgarinë, me deri në Serbi, deri në Rumani, krejt pjesa ballkanike furnizohet përmes Shkodrës me mallat e vjetra. Është një zhvillim i jashtëzakonshëm dhe krijoi edhe traditën e tregtarëve, një traditë e cila më vonë dha frutet e veta edhe kulturalisht, jo vetëm duke mos ta ndërprer mendimin, duke e majt në një farë mënyrë pak në stand-by këtë që the deri tash.
Në fakt, historikisht, sipas me krijimin, me forcimin po themi, pashallekut shqiptar, një farë mënyrë edhe tregtia dhe divulgacioni, përhapja e jashtëzakonshme e saj, sidomos me fillimin e sundimit, kam parasysh terzit, domethënë kam parasysh tabakët, luftën me distyre, begoll, nga pjesa e sundimtarëve dikur që ndërhynin nga Kosova, vendosja e sundimit të bushatlive, si duket hapi në mënyrë jo të madhe, po fantastike edhe veprimin përmi pazarin. Sipas meje, atëherë ka të kulmin e përhapjes, rritjes së tregtisë, dugajeve edhe marrëdhënieve. Ekonomia normal që përkthehet në politikë. Normal, pa diskutim, po, absolutisht po. Me sa duket i brezi i ri tregtarësh të pazarit e panin se nuk kishte më fitim u marrë me konfliktet e mbrëmshme në kohë që të ardhunat prej transportit, prej tregtisë tranzite nga Evropa për në Ballkan ishin shumë më të mëdha. Oferta ishte shumë më të mëdha dhe normal, patjetër. Ata arritën një kompromis. Vendosen më të fortin dhe atë më me në hapunin feudalve të Shkodrës se vendosen në krye dhe e mbështeten. Patjetër. Dhe janë dhe të kemi parasysh nuk është despot në hapësinat e veta. Bushatlit nuk janë despot në hapësinat e veta. Ja, nuk janë qenë Ali Pashës. Nuk janë që Ali Pashaj. Është e vërtet kjo punë. Pushteti tyne nuk ishte i pa limitum dhe ato kërkonin gjithmonë mirëkuptimin e dy faktorëve. Pazari, i cila ishte thelbi i qytetit. Normal, patjetër. Thelbi i zonave rurale për rreth të cilat merrin dhe jepnin përmes pazarit. 1001 fije ekonomike, shoqërore, tradicionale lidheshin në pazar. Zona ishte një kompleks e cila prodhonte, sillte në pazar, nga pazari pastaj merrte mallat e përpunuara i çonte ose transportonte për jashtë etj. Dhe ky element ishte ai që bushatlit gjithmonë kanë dashur mirëkuptimin e këtij elementi. Edhe së dyti, bushatlit kanë vepruar gjithmonë me mirëkuptimin e malësorëve. Normal. Të cilët ishin një aleancë gjithmonë. Pra është një harmoni ndërmjet edhe pushtetit politik këtu dhe pushtetit ekonomik dhe pushtetit ushtarak që e kishin kuptohet që e kishin Qimi sipas te kur fillon edhe një lloj kapitalizmi i parë aty, edhe prodhimi, artizanati i vërtet. Artizanati është fillon me shekullin e 19, gjysmën e shekullit 19. Është klima që bani, klima shoqërore. Është klima shoqërore. Është ndryshim radikal në ato. Është ndryshim radikal. 1850 në qyteti në thelbin e vet është krejt ndryshe nga 1750. Është ndryshim fantastik. Nuk është ndryshim vetëm ekonomik, në ekonomi, është ndryshim edhe është edhe një mendje e hapur në qytetin. Është filozofik, pa. I kanë kuptuar se çfarë duhet. Është magnet. Është magnet. Hidromenoja vjen prej Kosturit, vjen në Shkodër, vendoset jati i tij vendoset në Shkodër. Sepse klima në Shkodër ishte shumë më e mirë, pa. Ndash për marrëdhënie ekonomike, ndash për marrëdhënie shoqërore është tjetër. Normal. E njëjta gjë ndodh edhe me Marubin, ik prej Italie, vjen në Vlonë dhe prej Vlonës. Kemi bëjmë një qytet hapur tash. Është një qytet i hapur pa paragjykime. Dhe i cili të u bë magnet arriti të drejtote energjitë e veta në drejtime të mira. Megjithse qyteti me hapjen e Hekurullës nga Seloniku për në Vjenë doli nga rrugët kryesore tregtare. Prapa e majti vetin sepse kishte mbrit me akumulu. Kishte mbrit me akumulu ekonomikisht dhe kulturalisht. A mund të themi filozofikisht që është qendra më e madhe kapitaliste e Shkodrës së gjitha kohrave? S'paku po flasim për 300 vjet të fundit, 400 vjet të fundit. Pazari. Nuk flasim për diktaturën, se Strumullari zonës që përfshin jugun e Malit të Zi, Shqipërinë e Veriut. Sepse nuk kemi një të tillë në një sipërfaqe areal jashtëzakonisht madh. Të barabartë me te. Është piknisja e shumë rrugëve tregtare. Pika nga hynin shumë të mira materiale për qytetin.
për qytetin dhe Ishte lundrimi që pa krahasueshëm. domosdoshmë që do të reflektohet dhe shpërhapej edhe në krahin. Pazari është një nga pikat kulmore të historisë së këtij qyteti. Qysh në themelimin e tij. Është një goditje shumë e madhe përfundimi i tij me hyjmin e po themi regjimit komunist. Është një ndarje përfundimtare simetrik e një zhvillimi fantastik tregtar. Po, por edhe manufakturës e gjithave. Janë një numër shumë i madh fabrikash që janë hapur në atë periudhë, janë tentimet e para për me zhvillu kapitalizmin normal në Shkodër. Pastaj 44-shi, 55-a viti kur është rënë përfundimisht, pret më thik traditën, synohet me kriju diçka të re dhe e reja gjithmonë. Si thonë fjalës, ka të mirat, ka të këqijat e veta. Por nuk është marrë vazhdimi i asaj. Është vazhdimi i asaj. Nuk është krijoi edhe qyteti i krijoi një Hennek që patjetër. Është edhe Hennek në ndarje të një trashëgimie ekonomike edhe në tregti. Shiko, shpesh herë qim, ndoshta kam gabim, po do të diskutojmë. Kur kuptojmë tregtarin shkodran, shpesh herë nuk është se i referohen as këtyre 30 vjet të fundit, por as kohës komunizmit, sepse realisht nuk ishte tregtar. Pra, i referohesh kohës kur ishte pikërisht kjo pjesë, e sidomos gjysmës parë të shekullit 20, i cili është tregtar i cili është tregtar shumë aktiv, arriti me është ndërkombëtar në mënyrë me shfrytzu konjunkturat e kohës. Fjalë, mbahet pa në për qytet shumica shtëpive janë ndërtuar nga 1912-ta. Deri në 44-shin, 45. Mas bombardimeve dhe mas ndërtimit të Shkodrës. Sidomos ka një fluks ndërtimesh në hapësinën kushtrinë të Shkodrës sot dhe mas tërmetit të 1905. Eksakt. Arsyet janë e para herë sepse ishte larg fronteve të luftës. Edhe në luftën e parë botërore dhe në luftën e dytë botërore, Shkodra ka qenë larg në asnjë ngjarje luftare kanë zhvilluar në Shqipërinë të Jugut, të cilat ishin të tmerrshme, Shkodra ishte larg prej tyre. Por ama ata që kishin pushtetin ushtarak dhe politik në Shkodër, në luftën e parë botërore austriak, në luftën e dytë botërore italianët fillimisht dhe më pas gjermanët, ju krijuan lehtësi tregtare, për arsye nga më të ndryshme, ju krijuan lehtësi tregtarëve të Shkodrës. Interesi i tyre, konceptet e tyre, por ama lehtësitë janë krijuar. Të blenin malla me çmime shumë të lira dhe t'i çojnë aty ku shiteshin shumë mashtrat. Dhe përveç kësaj edhe në mes luftave botërore, qyteti ka shfrytzuar shumë mirë ato avantazhet e pavarësisë. Normal. Megjithëse nuk ishte më qendër vilajetit, ishte periferi i shtetit, ishte një qytet i rëndësishëm nga pikpamja ekonomike, e prodhimit të mbrëmshëm ekonomik. Kena fabrikat cingaresh, kena fabrikë çementit, kena fabrikat sapunit e tjera. Mielli. Produkt industrial i mbrëmshëm. I pakrahasueshëm edhe me rajone tjera të vendit, absolutisht. Në mënyrë të çuditshme, në dokumentat, ju i keni parë, unë i kam parë, është një, po flas tash një raport me të dikurshme në Bashkinë e Shkodrës, mas 1913-s. Taksa që merres prej këtij moment nuk ishte shumë e madhe, çmimi e vogël ka qenë, një 7% më duket, masanej dikur e çun 11, pastaj ulën prapë 7, por ishte një taks fantastike që futesh në raport me qytetin edhe ishte benefic i qytetit. Administrohesh, dakord që administrohesh, po ishte një sasi e jashtëzakonshme thollash që investoheshin pastaj në qytet ose i bënin shërbim qytetit. Në fakt, me humbjen e tij është humb një mënyrë ose një tjetër kapitalizmi i vjetër dhe i shkëlqyeshëm shkodran. Thymit evolucionare gjithmonë japin rezultate kërë një bëshllëk në radhë parë. Normal. Me fjalë, nëse evolucioni i Shkodrës deri 1478 ishte një evolucion i caktuar, pushtimi osman krijoi një bëshllëk. Normal. I cili vetëm shumë kohë më përpara munditi mu mush ndryshe. Po kështu edhe 1944-shi bëni një thymje të madhe dhe krijoi një bëshllëk i cili produkti i cili janë edhe ditë tona. Qartë.
arrim të mushim disi, jeta vazhdon, njerëzit do të jetojnë, e mira ekziston, ashtu si ekziston e keqja para ma. Nuk është më evolucioni i lindur në shikoj, indi i sotëm, qytetari i Shkodrës është i periudhës kur pazari lulëzonte. Qartë. Dhe ai ind sot nuk është më në ata pasamentet e hershme. Kjo është e keqja. Praktikisht ke shumë drejt. Edhe për këtu vjen fjala djepi, nuk jetësh vetëm me kulturën, por kam fjalën për kapitalizmin. Në fakt zhvillimi në kohën e diktaturës nuk ishte zhvillim. Shkodra kishte fabrika, kishte zonë industriale, por nuk është ai zhvillim. Kemi zhvillim të programum, eksakt. Edhe të sforcuar. Krijohet përpjekje me kriju një klasë punëtore pavarësisht nga nevojat e tregut, pavarësisht nga është amorfe në qetësinë e saj, nga mundësinat e vendit, pavarësisht nga shumë. Nuk është një zhvillim i lirë. Qartë, është masë e qartë. Ky ka qenë një nga mrekullitë e një zhvillimi pikërisht asaj që thoni ju, atij otomanizmi që nga fundi, sidomos pashalleku i Shkodrës e ka bën të jashtëzakonshëm. Përfundimisht ka marrur edhe si po themi si strukturë, është djeg 1913, është djeg i fi edhe nga grekët, dhe ka marrur përfundimisht në 55. Jo, pazari, flas për pazarin përgjithësi. Pazari me gjysmën e shekullit 19 me sa duket nisi me pas probleme. Faktikisht sepse ardhja e drinit në drejtim të Shkodrës e përmyt të shpeshherë. Kemi disa përpjekje 1910 për me kriju për me rrit atë tabanin e rrugëve të pazarit që mos mu përmyt, mos mu i shpeshherë. Në 1913 ndigjet prej malazezëve. Në 1916 krijohet ajo pema që sot është pedonalja te Urabut, sipas asaj linjë krijohet. Pontili austriakëve prej trupave gjenjere hungareze. Hungareze. Dhe ka vazhduar rrugë me ekzistuar në atë formë deri në Eksakt. 2010. Dhe më pas rëndësia ti bjen, qyteti krijon dugajt e reja, pjacën e sotme, pedonalen e sotme. Normal. Quhen dugajt e reja për pazarin e vjetër, si antonimi i pazarit vjetër. Dhe periferi ka rreth në rastin 1881 ishin regjistrohen 3500 dyqane, në periudhën e zogut janë vetëm 250 dyqane, sepse zhvillimi ekonomik kishte ardhur përfundimisht drejt Shkodrës. Por ama, mas luftës parë botërore, të kishte vazhduar me kënd dhe të ishte trajtuar me një farë përkujdesje, sot të kishte me kënd një atraksion i jashtëzakonshëm në drejtim të turizmit kulturor. Ku do futemi dhe historik, sidomos. Ku do futemi në normal, kalojmë ke fotomontazhi tjetër. Këtu tash je ti një intervistë me mua, po që je pikërisht ai përgjegjësi i muzeut, ke turista, është pika ku jeni ju ku futen turistat, turistë që bëjnë fotografi e dalin në kala, po edhe në muze që janë gati për të futur, edhe një botim ose nuk e di joti atje. Është botimi i vitit 2006, është një guid e Shkodrës, dëgjueshe, shqip dhe italisht, e cila është një dorë atësak që shërbente, edhe mund të shërbejnë akoma sot për guida turistike, për ato që udhëheqin grupet e turistave. Normal. Tash këtu kemi turistat. Turistat tanë, turistat e huaj, kohën e sotme, turizmin historik, tash fjala është për ty. Këtë vit llogaritet që në Shqipëri kanë hyrë 5.6 milion shtetas të huaj, kanë hyrë si vizitor. Ndërkohë që numri i shtetasve kosovar, ose i emigrantave shqiptarë që kanë ardhur vizituar Shqipërinë, ose turistave të brendshëm, pra shqiptarëve që lëvizin brenda territorit për me njohur vendin e vet. Qartë. Është i madh. Turizmi sot për sot është në dekt më të rëndësishme të ekonomisë. Po njeh një zhvillim, ka rritje 10-15% për çdo vit numrin e vizitorëve. Është investimet në turizëm janë thujse të sigurta sepse
të pas rritjet normale dhe kërkesa që vjen ka me kanë më nalt, etj. Por gjithçka që zhvillohet, pastaj ka edhe problemet e veta. Kush janë problemet e turizmit? Ka probleme nga më të shumtat. Ne kena vende fqinje si në veri si në jug, të cilat jetojnë me ose e ka një degë shumë të rëndësishme të ekonomisë turizmin. Kemi Greqinë, kemi Kroacinë, kemi Malinezi. Me të thënë drejtën, turizmi nuk është njoftë, është degë e re e ekonomisë, por ama duhet kemi parasysh kemi Malinezi që ka përvojë qysh në vitet 70 me turizmin. Apo kemi atë që ja ka kalu, mund të themi se është turizmi elitar, por sot për sot në Ballkan turizmi krahas. Pra, modele për zhvillimin e turizmit Shqipëria ka ku me marr. Ato që kalojmë sot mund t'i kenë kalu ato para disa vjeç. Dhe problemet janë të shumta. Problemet janë qysh pasërtia e territorit, organizmi i territorit. Normal. Ato vinë nga vende tjera. Cilët të punë kanë zgjidhur si problem. Normal. I duket e jashtëzakonshme me pa një kosh plenash, plot me plena. Që për ne është normale, mos me pa plenat në tokë, po mi pa në kosh plenave nuk na duket që po aty në duket. Megjithatë, ajo që ofron Shqipëria për turistët nuk është e vogël. Absolutisht, absolutisht e madhe, pa diskutim. Natyra, që nuk është merite jona, është merite Zotit e natyrës, që ka kriju. Është monumentet e kulturës, nuk janë cilat janë njeriu të brezave, jo të sotëm për brezave të dikurshëm. Është merite atyre që kanë jetuar përpara që gëzojmë ne. Qartë. Janë edhe e treta, ajo që tërheq shumë turista, janë çmimet. Çmimet e lira. Po ta bashkëkrahasimi me Malinezi, çmimet këtu janë shumë të lira, është shkojnë të 30% i çmimeve malazeze. Kurse me Kroacinë nuk krahasohen çmimet e turistit në Shqipëri. Aq sa harxhon një turist 10 ditë në Shqipëri mund të harxhojnë për 2 ditë në Dubrovnik. Eksakt. Kështu që kjo ka bërë rritjen e numrit dhe kjo nuk është fort gjë e mirë. Nuk ka fort gjë e mirë. Verën që shkoi çarkullonte në internet një lajm për një familje gjermane që kishte kalu 4 ditë në Shqipëri dhe kishte harxhu vetëm 100 euro. 124.000 lekë. Është një turizëm që nuk jep. Pra, një rritja e këtij lloji turizmit nuk është se jep impact, nuk është se e rrit të ardhunat prej turizmit. Kjo rritje vetëm sa stormulon operator turistik. Do stormulojnë guidat turistike, pra njerëzit të cilët vinë vetëm për mas me harxhu, vinë të turizmi i sforcuar, kanë dalë në turizëm për sa me harxhu një javë, po jo se për shembull, unë kam pas turista spanjoll. Njësoj janë kushtet klimaterike. Ama kishin përshku kontinentin sepse kishin gjetë ofertat e lira. Dhe ato do të harxojnë më pak në restorante, ato do të harxojnë më pak në hotele, do të përpiqen, si thënë fjalë, është një konsumim i të gjithë zinxhirit që punon në industrinë e turizmit me fitim të pakët. Normal. Dhe ky konsum pastaj çon në lodhje të industrisë. Kjo vjen nga joshi apo nuk jemi të zot ne ta rregullojmë turizmin në mënyrë të tillë? Edhe jena inferior në vendit. E kemi fije me inferioritet në vendin tonë. Shqipëria ka muze të mira, nuk është se është muzeu etnografik në Krujë që mund të jetë krahasohet, është muze i mirë, shumë i mirë. Nuk mundem të thonë muzeu më i mirë në Ballkan, por është shumë muze i mirë. Është Marubi. Është muzeu i artit mesjetar. Kemi dy mrekulli të periudhës otomane, Beratin edhe Gjinokastrin. Normal, patjetër, pa diskutim. Kemi perla të antikitetit si Butrinti dhe Apollonia. Kemi kalan këtu afër, të cilat janë të mahnitshme. Qartë, normal. Janë të mahnitshme dhe na të shesim një muze si etnografiku në Krujë me 3.000 lekë. Është shumë pak. Edhe etnografikun Berat 2.000 lekë. Etnografikun Berat 2.000 lekë është shumë pak.
është shumë pak për atë vlerë që marrin. Muze shumë më të vogla këto në Malzi kanë çmim shumë më të lartë. Qartë, normal. Ku nis nga 5 euro e sipër. Dhe s'kan arkeologji hiç, s'kan lashësi hiç. Ka thjesht me sjellje këtej. Po flas për ta, më vazhdojmë tek hotelet. Çmimet e hoteleve këtu megjithëse nga pikpamja standardit janë shumë më të mira se sa hotelet në vende të tjera. Janë hostelet në shtëpiat 200-300 vjeçare të Beratit. Dhe Gjirokastra po ashtu. Gjirokastra po ashtu. Dhe të marrësh çmime 5-6 euro me fletë në një dhomë 300 vjeçare është e paktë. E para kjo është e shohim vendin tonë me një sens inferioriteti. Pastaj dhe mos organizimi i brendshëm. Mos organizimi i brendshëm që nuk është diçka në dorë të një aktorit. Duhet me ka një kompleks aktorsh për më koordinu. Strategji zhvillimi dhe ato nuk i bën askush tjetër përveç shtetit. Qartë. Tu është gjithë historia. Nuk mund asnjëherë. Në fakt, edhe po të shkosh, për shembull, po të shkosh në Berat, e ti shohësh 3 gjana përherë, sepse ke qendrën medievale, ke muzeun etnografik, ke muzeun Onufri, ke edhe Kalan, bëna llogaritjen, të gjitha i shef me 10.000 lekësh dhe ulesh veti dyti ha 10.000 lekë poshtë aty, ke kaoni. Çmime 20.000 lekë. Fantastike për shqiptarët edhe shumë mirë, por ti nuk mund t'ia shesës pavarësisht se ke uri, pavarësisht se organizohesh edhe ushqimi mirë, që jo ushqimi mirë. Sepse ata ka gjithçka, vendesh mësu me punu. Ajo zonë punon, janë punëtor, shkurt, muhabeti, çdo muzjat, janë punëtor, prodhojnë, gjithçka prodhojnë. Por një shifër tillë që i bie pak a shumë ke 15 euro, nuk e di, 16 euro, s'di sa mund t'i bien. Për një gjerman është tash do thosh se ti arrish çmimin atij është gabim, e ti ja jap shqiptarëve të ndryshme prapë është gabim. Ideja është se kush është një strategji e cila na fillon na vën pak rëndësi me botën. Strategjia është ke çfarë reklamon. Mos reklamon çmimet. Tek reklamat e turizmit të Shqipërisë, gjëja kryesore mbahet aty vendoset çmimi. Dhe ti do të mbledhësh të gjitha ato të cilët për një arsye ose një tjetër nuk doin me harxhu. Kanë arsyet e tyre që s'doin me harxhu. Por ama kam pas para pak muish tek muzeu ku punoj. Një turist dhe i sugjerova atij Marubin. Jo tha, Marubi kushton, tha, është 6 euro, tha, 700 lekë. Çka kështu kishte llogarit. Dhe nuk do të shkoj, tha, për arsye se ka një çmim shumë të lartë në krahasim me vlerën e zonës. Unë i ofendum. Sepse çmimet këtilla janë muze shumë që kanë as pak vlerën e Marubit në vendet të tjera, duke vazhduar nga Buzëva e sipër, pretendohet të pas muze më të lirë se 5 euro. Normal, patjetër. Po ky lloj turistit është si puna e një dyqanit ku futen 100 vet për me pa, edhe blen vetëm 10 vet. Normal, po. Çfarë tipash i ndan ti turistët sot, sidomos turistët e ujit, çim nuk kam njeri më të ditur në të punë se aty përballë për ta sidomos kohët e fundit, çfarë lloje tipash vijnë këtu ke ne? Çfarë lloje gjenere turistit vjen? Deri tash vonë ka kanë turisti, fillimisht kanë ardhur turistët e aventurës. Normal. Sepse ishte i vend pa as tabela rrugësh nuk ishte. Kalojmë ke tjetra, Ermal. Më tej ardhen turistët e kuriozitetit. Kishin pa gjithë vendet e Ballkanit, kishte me Shqipëria, pa. Dhe sot fatkeqësisht vijnë turista që nuk doin me harxhu. Po kjo nuk është punë. Dhe të rritet numri këtyre turistave bëhen bërim shqetësimit edhe për turistat të cilët cilët kanë vëmendje, doin me shiu. Duhen me shiu. Pavarësisht nga çmimi. Eksakt. Bibliotek, libra. Kam fotografuar bibliotekën time, çim. Shumë bukur. Por librat. Bukur janë mrekullia e zhvillimit. Mrekullia e zhvillimit. Edhe kur zbuloi njeriu shkrimin, arriti që ne të shijojmë edhe mendimet, ashtu si i kanë thënë të brezave, që sot nuk janë më. Eksakt. E foluna ka transmetuar diçka, por ama
çdo brez e ka transformu. Kurse libri na shijojmë Iliadën që është shkruar para 2700 vjeç, ashtu si e ka shkruar Homeri, apo veprat e Shakespeare-it, apo librat e Buzukut, Bogdanit, apo Kërveprat veprat e klasike Naim të botës, Frashtit. eksakt, normal. Kërveprat tona, trilindjes. Mos kishin kanë shkruar me lahuta amalësisë. A thu mund ta kishte mrit deri sot, ashtu si e ka shkruar Fishta. Normal. Do ishte transformuar. Do ta kishte moj dikush më normalisht. Para më. Janë trimi vargje, dakord, por Dhe këto e kanë bë njerëzimin që të akumulojnë dije. Sepse kalimi nga një brez në tjetrin nuk ndodh gjithnjë. Mundet që një brez për një arsye ose një tjetër mos i kalojnë brezit tjetër. është i humor, Mos i kalojnë brezit tjetër ato që i ka thënë jashtë. Eksakt. Kurse tek libri nuk ndodh. Mund të lexojmë atë çfarë shkruaj para 100 vjeç, shumë kollaj edhe sot. Normal. Dhe janë pa zëvendësueshëm as nga interneti, as nga tableti, as nga forma tjera alternative. Libri njerëzit sot janë produkt i librave. Ato që i përkasin elitave, ato që i përkasin shkollës mesme janë produkti tyre, produkti i librave. Sidomos njerëzit që janë filozofikisht mirë dhe historikisht mirë është produkti pikërisht. Është aftësi pastaj për zgjell. Eksakt. Mirë, po sa më tepër produkt i ti t'jesh, aq më shoqëri e zhvilluar je. Më vjen keq që e them këtë punë, po vetëm Gjermani shoh nëpër autobuza, trena, njerëz me libër. Pra, sa herë hypin tren dhe në autobus, aty shoh njerëz me libër. Dakor, shoh njerëz me këtë, por edhe me libër. Është në shoqëritë më të zhvilluara sot Izraeli, me sa diun botohen 10 libra për njeri. Është fantastike. Normal. Pra, një numër. Është i pazëvendësueshëm. Prandaj duhet, është gati duken sikur janë fëmijë, sikur janë Është ditoria e futur në letër, librin e merr, e fut shtëpi tënde, mund ta shfrytëzosh nesër, mas 5 vjeç. Kujtohesh prap. Mas 50 vjeç mund ta shfrytëzojnë pasardhësit atë mas i qenë. Por mbetet aty. Mbetet aty ashtu si e ka thënë. Babës, kam librat e gjyshit. Është fantastike, pa diskutim. Kalojmë këtë tjetra, Ermali. Ekosistemi jonë. Liçeni, Buna, Drini, që kalon te. Bilet kam vu dhe vadesin sipër. Është një faktor që rregullon ekuilibrin natyror në tokën tonë. Hapësinë në shkodrane. Normal. Është një faktor ka herë kur merresh me histori njerëzit kanë ardhur, janë përhapur në botë, janë përhapur në zonat ku banojmë ne. Dhe njerëzit e parë që kanë mbrit temë ç'a duhet jenë ushqy. Unë besoj se peshku. Unë besoj se peshkimi. Peshkimi para gjutis, para bujqësisë, para... Gjithë qytetet e lavdishëm, o kanë lumë, o kanë liçen që. Gjithë qytetet e mëdha. Dhe në transportin, por burim shumë i lehtë, sepse peshku nuk e kultivon. Normal. Peshku rritet në natyrë dhe edhe ushqim i mirë njëkohësisht. Edhe ushqim shumë i shnajtshëm. Është ushqim shumë i shnajtshëm. Plus natyra, plus shikimi. Plus larja. Është shumë e çuditshme, por ama është burimi i jetës aty. Kjo pastaj ka kriju lindjen e vendbanimeve të shumta të polituna për atë liçenit. Tradita të ndryshme të peshkimit, por edhe të përpunimit. Që sot janë të rritur në shumë mirë në një mangë të liçenit të Shkodrës, në kraj. Ato 7-8 katume që janë përtej në anën tjetër të liçenit, në territorin e Malit Zi. Kjo krijoi pastaj edhe qytetërime, Shkodra lindi si qytet, si qendër e gjitha këtyre vendbanimeve të rreth si qendër ekonomike, ushtarake, politike, etj. Normal. Me fjalë, liçeni nuk quhet me kot i Shkodrës, por edhe Shkodra s'mund të ekzistojnë pa te. Është pa. Tash vetëm duhet më bë pjesë e madhe e turizmit. Kërkohet që të shtohet në mënyrë eksponenciale, pikërisht kjo. Është e rëndësishme që mos kthehet në knet. Knet, normal. Është e rëndësishme që është i fije
problematik sepse është pjesërisht në territorin e Shqipërisë, pjesërisht në territorin e Malit Zi dhe masat duhet jenë të dy shteteve, por ama bëme kanë vullneti, gjithmonë bëme kanë vullneti bën gjërat. Por kur nuk është vullneti, mundesh me bërë dhe me këse po i bën po. Eksakt. Është një rregullator i mirë i jetës së popullsisë, jetojnë sot për atë liçet rreth 400.000, 500, po të marrim Podgoricën në një krah, Shkodrën krahun tjetër, fshatat përreth. Dhe i rregullon temperaturën, rregullon ekosistemin e gjithë kësaj popullsie. Normal. Për mas me thonë që furnizon tregjet me peshk me çmim i cili është i mirë për konsumatorin dhe me peshk të freskët që është e vështirë për ta gjetur. Por plus kësaj pastaj teorikisht buna është e lëndurueshme, konsiderohet i vetmi i lëndurueshëm në Shqipëri. Si kemi vënë punën. Po sigur kthehet në një port jahtesh. Normal. Atëherë do të kishte një ndihmë shumë e madhe për turizmin. Spakut jahtesh, udhtimi, turizmi, nuk po themi tregtie, turizëm. Janë rrugë toksore sot, të cilat konkurrojnë shumë mirë për të distancat e afërta ujore. Por ama udhëtimet turistike do të kishin këtë mahniqme një grup që niset nga Virpazari ose nga Ulqini dhe me anije pastaj më rrin deri tek Ura Bunës ose deri në Shirok. Ku ndërtohen edhe atje pontile nga më të ndryshme. Eksakt. Na njerëzit shohin natyrën në dy krah, e cila është shumë llojshme. Ke male, ke fusha, absolutisht. Ke pyje, ke terrene bujqësore. Është shumë e rëndësishme. Do kishte kanë një mënyrë për ta zhvilluar. Normal. Dhe gjithmonë, se po ashtu, nuk ka rëndësi, nuk mundën më me thonë që jena vend i varfën. Jo, si i varfën. Nuk mundën me vend i varfën. Jo vetëm këto, por nuk jena e vend që kena kenë para 30 vjetëve. Qartë. Shqipëria ka më tepër të ardhurna dhe bëme kanë vullneti politik bëhet. Përndryshe, do mesin ëndër. E qartë. Mundësi teorike. Kalojmë këtë tjetra. Erman. Tregjet. Disa fotografi kështu, midis tyre është edhe zdralja. Tregje shumë ngjyrshe. Tërheqëse. Ne fatkeqësisht njerëzit sot konsumojnë më tepër etiketën se sa produkti që është aty brenda. Por është ky treg popullor, jo shumë i sofistikuar, i produktit të tokës, të zonës, ai që po rregullon ekonominë e këtij qyteti. Në të rejtë dhe turistat. Normal. Ajo është plus. Por ama furnizon. Eksakt. Furnizon familjet tona. Normal. Furnizon me malla konsumit me një cilësi të mirë. Është tregu, jemi ekonomi tregut. Tregu është i lirë, është i verbër. Duhet jetë rregullatori i madh, duhet jetë shteti ai që rregullon tregun, mos më ashtu. Por ama gjithsesi direkt indirekt ai krijon një raport ndërmjet çmimit edhe çmimit edhe cilësisë së mallit që tregtohet. Që ndikojnë direkt cilësinë e jetës. Ndikojnë cilësinë e jetës dhe duhet keni parasysh është ajo nëse ti blen një mall që është prodhuar këtu, malli ka udhëtuar pak. Nëse ka udhëtuar pak, atëherë është më i freskët. Ka kushtuar më pak se nuk është transport, kosto e transportit. Dhe në rastin tjetër fitimi do të metet po këtu. Qartë. Pra, zona nuk shkon atje. E sidomos në mallat që vijnë nga Maqedonia, nga Greqia. Po mendojmë lokalisht. Po mendojmë sikur i prodhojmë ne. Po mendojmë lokalisht. Nëse konsumatori shkodran blen mallin e prodhuar në zonën e Shkodrës, që ka gjitha kushtet për t'i prodhuar. Ka dhe popull punëtor. Normal, e popull punëtor. Nëse malli merret në zonën e Shkodrës, ai lek do të çarkullojnë, do të ketë çarkullim të mbrëmshëm. Dhe çarkullimi i mbrëmshëm sjell vetëm zhvillim. Fshatarët do të ketë më tepër parë me blen dyqanet e qytetit. Punëtori do të ketë më tepër parë me çufmin e vet universitet, etj. Pra shumë i rëndësishëm. Është shumë i rëndësishëm. Fundit proteksionizëm nuk mund të bëjmë.
por ama sigur konsumatori vetë jetë në shpirt proteksionist i mallit të zonës së vet. Atëherë kjo proteksionizmin më të mirë dikush e bën çim sepse kjo është atë e botës, nuk është as e imja. Bën kualiteti më i mirë të tjerë. Nëse ti arrin të prodhosh gjëra kualitative, patjetër që ke edhe proteksionizmin nga mbrapa. Pra ti do shqesësh mallin më të mirë. Edhe ti do pasurohesh, është ajo që tu ti, do të mbetet leku ty, absolutisht. Shoh një gangren të madhe përdorimin e mallave përkollaj nga importi, dhe kjo nuk është punë e mirë, absolutisht nuk është punë e mirë. Janë po ne na tërheqin këto lloj prodhimesh sepse kanë etiketën e bukur. Kanë etiketë, kanë paketimin e bukur. Kualitetin e të mirë. Po mund të jetë, jo, mund të jetë edhe si pamje. Po e vërtetojmë që ato pamjet kështu. Ato janë të rrejshme. Normal. Duhet me u shmang asaj, mos e ble etiketën, me ble atë prodhimin që është brenda. Janë shumë të rëndësishëm, ke shumë drejtë. Trajtosh prodhimin, çka e njëjta tokë është shtoj, mi Shkodra me tokën ku bëhet vranaci në Podgoricë. Pra s'ke ti pse ngjet vrap me ble vranaci tu kanë se me gjet venen që prodhohet në Shkodër. I ke pas brandit tu, mund të prodhosh shumë mirë. Edhe ka nisë më kriju një dëshirë, është një dëshirë me prodhu, dhe ka nisë më prodhu kallë cilësina. Është kjo tendencë. Për një konsumator të Shkodrës ka cilësina të mira. Një konsumator që nuk është shumë i rafinuar, që mund të jetë konsumator italian. Mesazhi jot është jashtëzakonisht i qartë qim. Është kjo gjane duhet ta fusim në trashëgiminë tonë. Do ta fusim sidomos në shërbim të turizmit. Edhe ajo është. Turisti huj nuk vjen këtu për me harë pizza, as makarona. Makaronat e kërkon diçka që se ka Eksakt, s'ka në vendin e vet. Ke shumë drejt. Edhe tregjet mund përdorën ndryshe. Edhe strategjia e zhvillimit tyre, edhe rregulla e disiplina tyre mund të jetë shumë më e mirë. Këto janë gjëra që rregullohen pastaj. Është vullneti. Kalojmë ke tjetra, Ermal, besoj se do të jetë kolazhi i fundit. Kishe dëshirë për statutet e Shkodrës. Statutet janë një tekst juridik mesjetar unik për territorin shqiptare. Kemi një pamje përmes rregullave për marrëdhëniet që ato rregullojnë dhe ne kuptojmë se si ka kënd shoqënia shkodrane në 1300 kur është hartuar teksti i statuteve. Bën përshtypje ndërmjet shumë gjanave të cilat edhe të stepin. Pra kemi një qytet i cili ka marrëdhënie të brendshme shoqërore bizantine dhe këto marrëdhënie nuk dihet se nga vin direkt nga periudha bizantine që ishte deri në shekullin e 11. Apo vin përmes influencës slave, që shtetet slave ishin kopje të Bizantit. Por ama marrëdhëniet e tija në prodhim, marrëdhëniet e tija shoqërore janë të pranimit. Ne kemi pranimor direkt. Kemi marrëdhënie juridike, ndaç marrëdhëniet familjare, ndaç marrëdhëniet ndaç drejta civile, ndaç janë të gjitha modele pranimore. Dhe të çudit ajo përpjekja e atyre që hartojnë statutet për me thithë popullsi në qytet. Nëse duket urbanizimi. Qyteti ishte në një situatë, jemi pas sëmundjeve të mëdha, epidemive të mëdha, shekullit 14. Një situatë që nuk ishte më burime njerëzore dhe pa burime njerëzore. Pa njerëz nuk ka zhvillim. Dhe për këtë arsye janë disa nene të cilat flasin për thithjen e popullsisë nga zonat e tjera. Është edhe prej teksteve tjera indirekt, jo vetëm prej statutit, por prej teksteve që lajnë venecianët ose marrëdhëniet me qytete tjera, ne kuptojmë se këto komunitete kanë luftuar qoftë edhe për i familje më tepër. Venediku është përpjek që me sjellë në Shkodër, sepse kishin me terrene pa punu në zonat shërtare, me sjellë në Shkodër familje të cilat më përpara ishin bujkërobër të dukagjinëve apo të
balsheve, në Shëndetare. mënyrë që të punoheshin ato toka që të mblidhte më tepër të ardhurat, të vilte rendin feudal dhe taksat. Po kështu drishti konkurron me Shkodrën për njerëz e tjerë është periudhë kur nisi vlerësohet edhe burimet njerëzore. Qartë. Plus kësaj, marrëdhëniet kapitaliste në qytet, askush nuk është i detyruar me punu. Pra do të punojnë vetëm me shpërblim. Në raport me marrëdhëniet feudale në fshat, ku fshatari është përveç bujk është edhe bujk rap i lidhur me tokën. Qartë. Është i detyruar me punu. Apo një nen tjetër i statuteve të Shkodrës, kush vjen në qytet për një periudhë një vjeçare nuk do të paguajnë asnjë lloj takset. Në mënyrë që të krijojnë një hapësinë të janë fenomene që i kanë ndodhur njerëzimit her pas here. Për arsye luftash, për arsye epidemish, për arsye zhvillimore, një hapësinë braktisej nga njerëzit, ose boshatisej nga njerëzit dhe pastaj kërkohet që mbushet edhe herë. Komuniteti kërkonte ta mbushte edhe herë sepse jeta do të vazhdojnë dhe në atë kohë ka kanë edhe problemi mbrojtjes, nëse do të kishte njerëz njerëzor të mjaftueshëm, do të kishte mundësi do të kishte asushtar, do të kishte asushtar. Normal. Do të kishte as bile në dokument ka pa përshtypje pak a shumë lidhje me këtë. Më ka pa përshtypje një ndër dokument, është një autor i ngjashëm me Machiavellin në Iranin e shekullit 7, e shkruan për birin, porosi perandor, edhe por kamet si libër, ai porosiset birin, kur të pushtosh një territor ban paqe. Nëse ban paqe, atëherë dështohen njerëzit, do të lëvizin njerëzit, bashkë me to do lëvizin dhe tregtia, dhe kur të lëvizin tregtia ti kemi mundësinë të mbledh më tepër taksa. Po s'mblodhet taksa, s'mundesh me pagu më. Prandaj duhet paqe. Një farë mënyrë lumturia, ose ashtu quhet lumturi. Me mendimin e hershme lumturia. Është projekt për gjithmonë, është projekt edhe i sotëm. Në fakt janë një mrekulli organizimi urban qytetar në atë kohë. Bile në një shkrim timin e kam është mrekulli edhe për në kohën e sotme. Si e trajton oborrin, si e trajton shtëpinë, si e trajton rregullimin urban brenda për brenda. Pronën, zakonet e njerëzve në mënyrë të mënyrën e krijimit të familjeve, mënyrën e krijimit të familjeve të reja, marrëdhëniet e individit me pushtetin lokal, marrëdhëniet e individit me pushtetin, garanci që jepte vetë streha qytetit individëve përballë pushtetit qendror që mund të ishte despotik. Etj. Po. Është një mrekulli e cila statutet, nëse kështjella është një guask natyrore për mbrojtje bërthamen e qytetit, statutet kanë një guask juridike për mbrojtje qytetin e atëhershëm. Që nuk kërcënohej, ndoshta direkt ushtarakisht, por kërcënohej në forma të tjera. Normal, patjetër. Kjo ishte e fundit, emisioni i sotëm ishte më i shkurtër, është i fundit të vitit. Unë të rifalenderoj edhe duhet të falenderoj nëpërmjet tejet për prezencën tënde. Djem që për një vjet rresht kanë bërë të mundur realizimin e flashbackut. Do falenderoj Ermal Cekën, i cili është njeriu që kujdeset në përgjithësi edhe për emisionin, për njëkohësisht marrëvajtjen e tij. Do falenderoj festimin me punën e tij. Do falenderoj Armandon që është aty, do falenderoj të gjithë njerëzit që punojnë te Antena Televizion. Por më të gjitha do falenderoj zonjën Ana, ajo që bën të mundur televizionin Antena. Dëshirën e saj për ta kthyr televizionin sidomos në anën kulturore, në anën e trashëgimisë, lirinë që jep për pikërisht trashëgiminë dhe pjesën kulturore të televizionit. Nëpërmjet kompanisë së saj mundohet dhe jep mundësinë të jetë në kamp ky televizion.
Çimi, të falenderoj që ishe me mua sonte, të falenderoj që e myllëm bashk 2018-ën. Ne patjetër që të takohemi gjithmonë me njëri tjetrin, do kemi prapë rast që të kemi emisione tjera, por kam krenari që e mylla me ty vitin 2018. Faleminderit edhe për mejet, për ftesën që më bane. Dhe ju uroj të gjithë, ju uroj emisionit për gjithë teleshikuesve një 2019 të suksesshme. Falenderoj. Miq të televizionit Antena, miq të Flashbackut. Ky ishte emisioni i fundit. Unë ju uroj fest, vit të ri të mbar. Një 2019 më të mirë. Ne gjithmonë themi më të mirë, dhe pastaj ai vit është ai që është, por dëshira është që të jetë një 2019 më e lumtur, më e mirë, më e bekat. Takohemi në janar të 2019-s. Natën e mirë.